Mirëdita, si temë radhës kemi përsëritë për sa i përket lidhjen seri, lidhjen paralel dhe ligjin e Ohmit për një pjesë të qarkut. Ktu kam paraqitur një simulim të qarkut të thjeshtë elektrik i cili është përbërë nga 2 pila, 2 ampermetra, një llamb, një çelës dhe 2 rezistenca. Skematikisht ne do të kishim paraqitur në këtë mënyrë. Po ta shikoni se si kemi shënuar simbolikisht burimin e rrymës. Një vit e gjatë dhe një vit e shkurtër. Vija e gjatë paraqet polin pozitiv të burimit të rrymës dhe vija e shkurtër polin negativ. Po e paraqesim në këtë mënyrë që ta kemi pak më të qartë. Okay. Atëherë, në qoftë se unë do ta mbyll këtë çelësi, shikoni pak çfarë na ndodhi me llampën dhe lezimin e ampermetrave. Mbyllim qarkun. Shikoni pak që ndodh, lampa ndriçon dhe ampermetri do tregoj rrymën e njëjtë. Pra, edhe ampermetri i parë 0.99 amper, edhe ampermetri i dytë 0.99 amper. Kjo që tregon që lidhja e seri, rrymën e lidhje e seri është e njëjtë. Kudo që neve ta lidhim këtë ampermetër, edhe këtu, pra do tregoj gjithmonë po të njëjtën rrymë. Atëherë, karakteristik tjetër, neve kemi folur për rezistencat e qarkut në seri. Më saktë për lidhje për rezistencën ekuivalente. Rezistenca ekuivalente është shuma e të gjitha rezistencave që janë të lidhur në një qark. Pra rezistenca ekuivalente e këtij qarku do ishte barabart 10 ohm plus 10 ohm, 20 ohm. Po për tensionin, në qoftë se unë do marrë një voltmetër, se ju dini shumë mirë që tensioni lidhet në paralel, marr një voltmetër dhe e mas në skajet e këtyre baterive. Nuk po punon për momentin.